Koncertet që mbahen në sheshin Nën Tereza mund të dëmtojnë objektet arkeologjike të antikitetit. Arkeologu Neritan Ceka shpreh shqetësimin për zbulimet që rrëfejnë vend banimet nëpër Shqipëri. Jemi në Muzeun Arkeologjik të Tiranës. Është shumë e vështirë të dëgjosh sepse për brisaj në sheshin Italia bëhet koncert. Dhe sa herë që në sheshin Italia ka koncert, vizitorët e kanë të pamundur jo vetëm të vizitojnë objektet, por nga ana tjetër muzika e vazhdueshme kthehet në një problem të qëndrueshëm edhe për gjendjen e objekteve arkeologjike, të cilat me veprimin e muzikës mund të dëmtohen në mënyrë të parikuperueshme. Mbajtja herpasershme e koncerteve në sheshin Italia është kthyer në problem për Akademinë e Studimeve Albanologjike, ku ndodhet edhe Muzeu Arkeologjik. Për te ndotjes akustike që bënd të pamundur studimin për punojnësit shkencor, tronditja që shkakton muzika brënda muzeu dhe vetë objekteve arkeologjike, është shqetësuese për sigurin dhe jetë gjatësin e tyre. Kjo fillon me gjamat, e muzeut janë, i kemi vënë si ripa që vishin në atë kohë kundër bombardimeve. I keni para ato filmat. Kjo muzikë është e barabartë me shpërthime bombash. Natyrisht që objekte arkeologjike që janë dëmtohen. Tu kemi një ambient shkencor. Do këtu kemi Akademinë e Shkencave Albanologjike, janë disa dhjetra studius që janë ulur mbi libra, mbi punën e tyre shkencore dhe kanë nevojë për qetësi. Dhe gjithë ambienti rreth e qark është ambient universitar. Kjo është arkitektura. E dëgjoni. Dëgjoni pra, këtu mënyrë absolute duhet ndaluar këtë shfaqje. Për arkeologun Neritan Ceka, dëmët më të mëdha pësohen nga objektet e qeramikës dhe ato metalike.